Ja çfarë ndodh me orën në këtë fundjavë. Llogaritja dimrore e kohës fillon fundjavën e ardhshme, kur të shtunën ndaj të dielës, në orën 3 pas mesnatë shigjetat e orës do të zhvendosen 1 orë pas. Kjo do të thotë se koha në orën 3 do të konsiderohet si ora 2. Llogaritja dimrore e kohës fillon fundjavën e fundit të tetorit dhe zgjat deri në fundjavën e fundit të marsit, kur fillon llogaritja verore e kohës.